Tirana është përzgjedhur si qyteti model i zhvillimit në Forumin Vjetor të Arkitektëve dhe Urbanistëve Gjerman, organizuar nga Ministria e Zhvillimit Urban të Bavarisë dhe qyteti i Münihut. Kryetari i Bashkisë Erjon Veliaj prezantoi projektet strategjike për të ardhmen në Forumin për Qytetet dhe Ardhmërinë. Edhe jam shumë krenar sepse jo vetëm bashkia ka bërë punën që duhet bëj, por një pjesë e madhe e sukseseve tona i dedikohet qytetarëve të Tiranës. Janë ata që kanë inkurajuar ditët pa makina, janë ata që po kthejnë zonat pedonale, janë ata që po mbjellin pemë, janë ata që po mbajnë qytetin pastër. Dhe unë besoj që historia e vërtetë e suksesit të Tiranës është në fakt që çdo qytetar ndjen se përket në Tiranë. Dhe si çdo njerëz që përket në një familje kujdeset për mbarvajtjen e punës në atë familje. Bashkia e Tiranës, sipas kryetarit Veliaj, edhe këtë vit ka planifikuar një sër investimesh të rëndësishme, si ndërtimi i shkollave të reja, transformimi i piramidës dhe i mjaft zonave të reja të qytetit, të cilat gjatë këtyre viteve ka njohur zhvillim, por jo urbanizim. Këtë vit ne do të vazhdojmë të inkurajojmë shumë prej projekteve që tashmë kemi nisur, siç janë shkollat e reja, siç është piramida, ndërtesa të tjera me funksion publik, me shumë fokus në zonat e reja të Tiranës, siç është zona e Kasharit, siç është e Unazës së Re, zona e Freskut pranë Dajtit apo zona e Selitës ku ka pasur shumë banor për strehim, po jo detyrimisht për një jetë cilësore.